është një prej plazheve më të shkretë të Shqipërisë. Është një plazh relativisht i izoluar. Plazhi i Patokut. Në fakt është plazhi i ri i Patokut. Deri në vitet 90, plazhi i Patokut ishte gjithë kjo lagunë që po shihni përpara, por në vitin 1990, si pasojë e ndryshimit të derdhjes së matit, u krijua një rrip i ri, që krijoi një lagunë të dytë përveç lagunës parë të Patokut. Ky plazh është izoluar për arsye se duhet vish me varg në të vetmin restorant Ishull që ndodhet në lagunën e Patokut. Pjesa tjetër janë në breg. Prej andej, duhet ecësh në këmbë, po të më shihni jam zbathur, duhet ecësh në këmbë, në një thellësi jo shumë të madhe në moment zbatice, për të arritur këtë plazh këtu. Është një plazh jo shumë i madh, ndoshta diku te 300 metra, po me një sasi shumë të madhe jodi. Kushdo që afrohet mund ta shohë ngjyrën e zezë të jodit që është shfaqur në rër. Shije, pra është një sasi jodi që rrallë ka një plazh tjetër në Shqipëri. Pamja është shumë e bukur. Pas ka dhe një kolltuk për turistët me sa duket. Turistët që vinë janë kryesisht të huaj, të cilët duhet vinë në Patok, më pas duhet marrin varkën për të ardhur në restorantin përballë, që është tash restorant Ishull, dhe pastaj mund të vish në këmbë në plazhin e Patokut. I vetmi plazh me kolltuk tamam të plot. Ndërkohë, pamja rreth rrotull është padyshim ndër më të bukurat që shet, 360 gradë. Fillon me kepin e Rodonit që është në maj, vijon me gjithë hapësirën e zonave të Ishmit dhe shkon mëtej me bishtin e Pallës. Përtej kësaj vijon me lagunën e Patokut, është Tirana, Kruja që dallohet kollaj, Mamurrasi, Laçi, vjen zona e Lezhës, Shëngjini, po të vazhdosh më tutje duket Belipoja dhe mali në fund fare është Ulqini. Shef nga gjiri, nga kepi Rodonit deri në Ulqin. Një plazh krejtësisht i shkret. Pronari thotë që turistët vinë pikërisht sepse është i shkret dhe për qetësinë që mund të arrish këtu. Është perëndim, shihni se kanë hedhur edhe rrjetat për të kapur peshk. Çdo gjë është e freskët, çdo gjë është bio dhe veç zhurmës dallgëve nuk dëgjoni asgjë tjetër. Në fakt duhet thënë që Shqipëria ka vende mahnice, jo thjesht bukura.